Найкишим гали трехин авион, ндрешо, по тухин дишин в тарап. Ние танка атере логарите дей 650 000 долар. Чом зо ним е дюкин танка ер 650 000 долар, это дальше бразо, са, са бак. Ние авион МиГ-15 атере киште блер 20-25 милион долар. Логарите таши 175 авион МиГ, га МиГ-15 дери та МиГ-21 си са бай. Shkruar nga Ben Blushi. Si një njeri që kam jetuar 20 vite në një regjim gjysëm ushtarak, unë pothuaj se kam rryer ushtrinë. Më dukej sikur ushtria ishte një magazin e mbushur me gjëra që nuk duheshin. Në klasat ushtarake isha indiferent, armët që na jepnin i përdorja si dekor karnavalesh, kapelet me ujë të kuq që më prishnin flokët e palosja në xhep. Kalashnikovi model 56 e zhbërtheja më përtes dhe në zbor shkoja ashtu si shumicën e djemve dhe vajzave për të marrë më punë të tjera që i shkonin moshës. Njësoj ishin pak a shumë nxënësit dhe studentët në atë kohë, pothuajse asnjëri nuk kishte dëshirë të mësonte se si mbrojë dheu. Nuk e dia ka ekzistuar në ndonjë vend të Evropës një kategori e tillë adoleshentësh, por në Tiranë në viteve 80 që njoh, ky kontingjent ushtarësh potencial ishte i madh. Ne besonim se një vend që na pengonte të dëgjonim muzikë, të udhëtonim jashtë, të flisnim, të shanim, të ankoheshim, të talleshim, të kërcenim, të arboheshim, të lexonim, nuk meritonte të mbrojë. Për atë vend, ndoshta nuk ia vlente të vdisje. E në këtë vend ne nuk kishim asnjë pronë. Çdo gjë ishte e përbashkët. Asgjë nuk ishte jona. Ata që kishin luftuar para nesh, gjyshërit tan të viteve 1940 kishin pronat të cilët i humbën pasi luftuan. Kurse ne lindëm pa e njohur pronën dhe ndoshta dheun pa pronë. Ka diçka që i mungon, prandaj duke e cuditshme të mbrojë diçka që nuk e kishe. Për këtë arsye ne e përçmonim ushtrinë. Ushtria ishte gardiani i burgut ku jetonim. Ajo nuk lejonte botën të hynte në ushtri dhe nuk lejonte asnjë shqiptar të dilte jashtë, sepse kontrollonte kufit me armë. E pavarësisht se nuk u testua asnjëherë dhe nuk mundi dot asnjë armik të jashtëm, ushtria shqiptare ishte pasuria më e madhe që kemi patur në histori. Para dhe pas asaj ne nuk kemi krijuar asgjë që mund të krahasohet me ushtrinë e komunizmit dhe ndoshta nuk do të arrijmë të krijojmë kur në një institucion aq të organizuar, aq të madh dhe të pajisur me armë të gjitha kalibrave. Ushtria shqiptare ishte vetëm gjë gjigante në një shtet liliput si Shqipëria. Përveç bombës atomike, ajo kishte gjithçka që i duhej për të mbrojtur, në ajër, në tokë dhe në det. E kur komunizmi ra, Shqipëria kishte 1200 tanke. Që të kuptohet se janë 1200 tanke, duhet të dini se sot Serbia ka vetëm 230, ndërsa Greqia ka aktualisht aq tanke sa ne kishim në kohën e komunizmit rreth 1300. Rusia që lufton dhe pushton nuk ka më shumë se 6000 tanke, disa prej tyre të cilët si ata që na kanë falur ne dikur, kurse Shqipëria sot ka vetëm 40 tanke nga 1200 që ishin dikur. Në vitin 1990 Shqipëria kishte 240 avion nga të cilët 120 ishin MiG të disa lojeve, përfshi MiG-15, 19 dhe 21 të gjitha avion sulmues. Ky i fundi dhe më i shpejt se F-22, amerikan i kohës veç që kapte një shpejtësi më shumë se 2200 km në orë. Shqipëria nuk është i vetmi antar i NATO-s që nuk ka asnjë avion luftarak. E vetme Shqipëria nuk mbrohet dot nga ajri. Ndërkaq, Maqedonia ka 3 avion ushtarak, që me qira fjala i bleu nga Ukraina për të përdorur kundër rebelimit të shqiptarëve të vitit 2004. Kurse Serbia ka 18 mik, si ata që kemi pasur ne, në gjendje pune dhe të gatshëm për sulm. Por nuk mbaron me kaq. Të tjerët janë armatosur ku ne jemi çarmatosur. Sot Serbia është bërë një eksportuese armësh, Maqedonia prodhon pistoleta dhe pushkë, kurse Kroacia është një nga furnizuesit kryesor me armë personale të të gjitha llojeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sidomos me pistoleta, armë gjallë dhe automatik. Ndërkohë, të gjithë fabrikat e prodhimit të armëve në Shqipëri janë mbyllur. Shqipëria është i vetmi vend që nuk prodhon më as fishek për vete. Në Polican prodhoheshin 40 ton municion në ditë dhe në Gramsh deri në 400 automatik në ditë. Por a duhet armatoset Shqipëria sot? Për arsye që para luftës në Ukrainë dukeshin të pamundura, të gjitha vendet kanë nisur të armatosen madje rënd. Fshati jon po mbushet me armë dhe tani të gjithë shkojnë në përdasma me xhepa plot me bomba. Aty mund të plasë një konflikt nga çasti në çast. Kështu duket sot Europa dhe bota e cila nuk kuptohet pse gjithnjë i bën luftrat në Evropë. Amerikanët luftojnë në Evropë, rusët luftojnë në Evropë, e ndërsa kinezët nuk kanë ardhur akoma. Kështu ka qenë dhe kështu është, dhe me që kështu ka qenë, me sa duket kështu do të jetë, sepse të gjithë po presin që në Evropë të ketë luftë prandaj të gjithë po armatosen. Franca për 10 vite dyfishon buxhetin e saj ushtarak nga 30 miliard në 60 miliard euro. Zvicra, një vend neutral, ka vendosur që deri në vitin 2030
ta dyfishoi buxhetin e ushtrisë nga 6 në 11 miliard. Greqia e ka rritur me 2 herë në 10 vite shpenzimin për ushtrinë dhe sot argjon 8 miliard dollar në vit. Nga viti 2016 e ka dyfishuar buxhetin e ushtrisë nga 700 milion në 1.5 miliard euro dhe po të njëjtin që ka bërë dhe Kroacia. Jo çuditërisht, më shumë nga të gjithë, shpenzimet ushtarake po i rrisin ata që kanë ushtritë më të forta dhe armët më të frikshme, më të mëdhejt, Amerika, Rusia dhe Kina. Në dy vitet e fundit, Kina e ka dyfishuar buxhetin ushtarak në 230 miliard dollar në 470 miliard. Natyrisht bëhet gati të mbrohet, po më e sigurtër se po bëhet gati të sulmoj. Rusia argjonte në vitin 2021 65 miliard dollar për ushtrinë, e ndërsa sot argjon 140 miliard dhe për 3 vitet e ardhshme do të shkojnë në 600 miliard. Ukraina mjafton për ta kuptuar pse. Do vazhdoj të sulmoj në perëndim në Evropë, sepse në lindje nuk ka ku shkon. Shumë njerëz në Shqipëri përfshirë dhe mua mendojnë se askush nuk ka pse të sulmon Shqipërinë, por nëse kjo ndodh, për arsye që sot ne nuk i kuptojmë, NATO do të na mbrojë. Natyrisht që kjo është një garanci e madhe, megjithatë duke parë se të gjithë fshinjet armatosen, nuk mund të fleshë qetë. Çfarë din ata që ne nuk e dimë? Çfarë ndodh nëse ka një konflikt global si ai i luftës së dytë botërore, kur Gjermania, fuqia më e madhe botës, erdhi në Shqipëri dhe na pushtoi gati një vit për të kaluar në Greqi? A do kaloj përsëri në territorin ton ata që duan të shkojnë diku tjetër? A do ta sulmoj Rusia NATO-n apo do të ndodhe kundërta? NATO do sulmoj Rusinë e dobësuar nga Ukraina? Ndoshta jo, por ndoshta po. Ne jemi gjithmonë si ai fshati mes dy qyteteve në luftë. Nuk mund të mos prekemi. Ciflat e bombave që kalojnë mbi qellin ton mund të na plagosin çdo ditë. Sot bota është një vend më rrezikshëm se para 30 vitesh, shumë më i frikshëm se para 3 vitesh dhe shumë më i paparashikueshëm se para 3 ditësh. Nëse bota jashtë nesh ka ndryshuar shumë, megjithatë disa thonë që nuk ka ndryshuar shumë, në 30 vite diçka ka ndryshuar shumë brenda nesh. Fëmijët që tani kanë mbushur moshën e armëve kanë më shumë arsye për të mbrojtur vendin. Mund të mos jetë çdo ditë i dashur, por nuk të jep më asnjë arsye për ta urryer. Ai nuk të fut në burg kur e shan, nuk të vret kur e braktis, dhe nuk të ndalon të kesh prona. Të rinjt e Shqipërisë kanë sot po aq arsye sa një francez, një zviceran dhe një kroat për të mbrojtur vendin e tyre. Atyre nuk ju mungon as shpirti, as fuqia, as dashuria, por atyre ju mungojnë vetëm armët, sepse prindit e tyre u ashitën. Editoriali Koha Jon.